Në Kabul të Afganistanit, sot është festuar dita e pavarësisë. Presidenti i vendit Ashraf Ghani ka marrë pjesë në ceremoninë ushtarake, cila shënon 96 vjetorin e traktatit anglo-afgan që i hapi rrugën pavarësimit të Afganistanit nga Britania. Ai vendosi kurora me lule në monumentin e liderit të parë afgan të pas pavarësisë. Por festimet e ditës së pavarësisë këtë vit janë lënë në hije nga luftimet në kufirin me Pakistanin ku janë vrarë 8 policë kufitar afgan. Ambasada afgane në Dushanbe ka shënuar ditën e pavarësisë së Afganistanit. Në këtë ngjarje kanë marrë pjesë zyrtarë tajik dhe figura të rëndësishme të kulturës. Ministri i jashtëm i Tajikistanit Sirojdin Aslov dhe ambasadori afgan Abdul Gafur Orzun kanë folur për forcimin e bashkëpunimit rajonal. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka vizituar stacionin kryesor të autobusëve në Beograd, që është pika kryesore që migrantët përdorin për të kaluar tranzit përmes Serbisë. Vučić ka thënë se autoritetet e tranzitit janë duke punuar për të shpërndarë ndihma për fshirë buk, qumësht dhe pelena. Ai po ashtu ka thënë se ka plane për ndërtimin e një qendre në Beograd që do të mund të strehonte deri në 3000 banor të përkohshëm. Zyrtarët serb thonë se rreth 2000 migrant hynë në Serbi për çdo ditë dhe më pas vazhdojnë rrugën për në vendet e Bashkimit Evropian. Në fshatin Veliki Sonoçinsti në rajonin Potlova, ukrainasit janë mbledhur në panajirin tradicional, i cili daton që prej kohës së perandorisë ruse. Njerëzit nga mbar vendi janë duke ekspozuar në këtë panajir veshje tradicionale të cilat janë punim dore. Këtë vit slogani këtij panajiri është Ukraina një familje, një simbolik kjo për të thirrur njerëzit të bashkohen në këtë kohë konflikti. Ishin këto video lajmet e Radios Evropa e Lir.